Mjeku shqiptar në SHBA tregon anën e panjohur të Covid. Ja pasohet e rënda që lë. I pyetur nga gazetarja në studio mbi rezultatet e studimeve të fundit të koronavirusit, se ai godet trurin dhe lë pasoja, neurologu shqiptar tha: "Covid krijon probleme të sistemit nervor. Dy simptoma që do të përmendja janë humbja e nuhatjes dhe shijes. Natyrisht që truri është prekur në këtë moment. Ne jemi grupi i parë në Amerikë që vumë një prekje të sistemit nervor me komplikacione serioze nga virusi." Studimet janë përqendruar për të parë pse ndodh ky dëmtimi i sistemit nervor dhe pritet që së shpejti të dalin në rezultatet. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Jeto shëndetshëm.